Çem vadita sot me nuk do të jem më drejtori i drejtorisë rajonale të fondit. Markenz Shllaku nuk do të jetë më në krye të fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor, ndryshe nga shumë drejtorë të larguar apo dërhequr në këtë javë në Shkodër, ai zgjolli që ta bëj vetë publike një gjë të tillë përpara bashkëpunëtorëve në promovimin e librit të tithet kolegëve. Shllaku është dhënësuar në këtë detyrë nga mjeku Aldo Gjoka, i cili më herët ka drejtuar urgjencën e Spitalit Rajonal të Shkodrës, si dhe ka mbajtur detyrën e mjekut të njësisë administrative rrethina. Unë besoj dhe jam i sigur që institucionit cilin e kanë drejtu dhe kanë pas njërin të drejtoj, është një nërë institucionit shemë në qarkën Shkodër, dhe qasja institucionale e personelit të këti institucionit nëj ofruzve dhe dhënzve të shërbimit të kontraktum, ka qenë për të admirë. Ja rritëm të kthenim institucionin në një strukturë në cilën çdo drejtus i spitalit rajonale së bashkiakë. Çdo drejtori që në është nëtësore, mjek, infermier, ekonomist, çdo farmacist dhe çdo qytetar i qytetit Shkodrës, i bashkisë Puk, Fushars, Malësie Malë, do të gjenin zgjidhje. Dhe në këtë formë, institucioni nga një institucion që duhet shkrihet, u kthyqë në një institucion që na duhet se na zgjidh hallet. Për mua kjo është fitoria më e madhe institucionale në rang rajonal. Që në fillim, kam respektu dhe kam vlerësu marrëdhënien personale dhe profesionale me gjithë kolegët e mi mjek. Të jesh drejtus dhe të jesh mjek dhe të kesh përgjegjësi mi bashkë kolegët e tu, është një vijë e hollë në cilën është shumë vështirë të qëndrosh. Mësohet se Shllaku do transferohet në Tiranë në një tjetër detyrë, ndërsa ndryshimet në drejtoritë rajonale të Shkodrës pritet të vijojnë edhe gjatë javëve të ardhshme. Burimet thonë se do të ketë lëvizje të të gjithë drejtorëve aktual pa përjashtim.